21 marsi shënon fillimin e pranverës, por për shumë njerëz në botë është gjithashtu nisja e Sultan Evruzit, ose siç njihet ndryshe viti i ri persian. Ndonse shumica vendeve në botë e festojnë më 21 mars, në Shqipëri kjo fest festohet në 22. Por çfarë është Sultan Evruzi? Novruz në gjuhën perse do të thotë ditë e re dhe është festuar për më shumë se 3000 vite. Tradicionalisht, ajo nis apo ndodh ekuinoksi pranveror. Kjo fest shënon gjithashtu ditën e parë në kalendarin iranian. Novruzi festohet në lindjen e mesme, Azin qendrore, Indi, Gjeorgji dhe Shqipëri. Zakonisht kjo fest zgjat 3 ditë. Besimtarët bektashin shkëmbejnë vizita tek njëri tjetri e më pas kryejnë ritet fetare. Ndihmojnë njerëzit në nevojë dhe sipas traditës, besimtarët shpërndajnë qumësh dhe sherbet, që simbolizojnë pastrimin e trupit dhe shpirtit. Në ditët e festës bektashin mbjellin lule në shtëpitë e tyre ose vendosin në hyrje të portave deg ulliri. Ushqimet tradicionale të Nevruzit janë byreku me monedhën brenda, që sipas traditës kush e gjen nga pjesëtarët e familjes e pret një vit i mbar. Në tryez nuk duhet të mungoj mish i pjekur dhe sigurisht ëmbëlsira tradicionale që është sultjashi. Kjo ëmbëlsirë e cila në bazë të saj ka qumshtin që simbolizon qumshtin e nënës, orizin që simbolizon bollëkun dhe sherbeti që merret i kënduar në teqe.